Lediana u rikthye sërish në qendër të vëmendjes. Ajo publikoi mbrëm një fotografi të saj në makinë me një mashkull misterios. Pamjet janë shkrepur në një pikë derivatësh në Mitrovicë. Por kush është mashkulli në fjalë dhe çka e lidh me Ledianën? Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Personi në fjalë është një mik i Ledianës me origjinë nga Turqia. Ai quhet Onur dhe me profesion është frizer. Së fundi Onuri me të cilin Ledjana bashkëpunon, sa i përket imazhit të saj, në Tiranë është në përgatitje të hapjes së sallonit të ri të bukurisë në Mitrovicë, ku Ledjana si imazh do të jetë ftuar në hapje. Mes dyshes nuk ka as më shumë e as më pak se miqësi dhe bashkëpunim profesional. Mister mbetet nëse Ledjana është në një lidhje të ri apo jo. Mirë po sa i përket Onurit, nuk ka asgjë të fshehtë e as të pasqaruar nga tani e tutje.